Të dashur të shikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Gift of Life International dhe fëmijët e Kosovës. Në datën 12 korrik në Prishtinë u mbajt tubimi i organizuar nga Rotary Club Dardania në bashkëpunim me Gift of Life Kosova me qëllim të shënimit të suksesit për shërimin e mbi 100 fëmijëve me defekte të lindura nga zemër nga ky fondacion. Ky tubim u organizua në përputhje me misionin e 6 të screeningut i cili mbahet në që KU ka nga organizata bamirëse Gift of Light International me selinë në New York. Në tubim merrin pjesë antarët e Rotary Club Dardania, Gift of Light Kosova, si dhe personalitetet ndryshme të udhëqes vendore të huaj. Ekipi amerikan udhëqej nga zonja Albana Krasniqi, drejtoreshe organizatës Gift of Light International, e cila po ashtu është koordinatore për Kosovën, si dhe drejtori ekzekutiv i organizatës Rob Railman. Pjesë e ekipit amerikan ishte edhe ekipi mjekësor, Dr. Greg Tyton, Margaret Challenger, Mickey Wilder. Në atë mbrëmje për punën e paloshme humane që u dhanë dhe certifikata falënderimi nga prindit të fëmijëve të shëruar, profesori Mazlum Belegu, Albana Krasniqi dhe Rob Raymond. Në fjalimin e rastit, zonja Krasniqi foli për fillimin e këtij programi, sfidat dhe sukseset, donse goli, si shuhet, kishte vënë kontaktet e para me Kosovën në vitin 2009, për një periudhë 3 vjeçare kishin arritur të ndihmonin vetëm 9 fëmijë, duke parë që numri i fëmijëve që kishin nevojë për këtë ndihmë ishte i madh dhe nevoja për një punë më serioze në Kosovë, ajo vendosi në maj të vitit 2012 financonte dhe organizonte misionin e parë të skrinimit, i cili kishte qëllim diagnostikimin e saktë fëmijëve, pa cilat më pas do të tërkoheshin për shërim jashtë Kosovës, kryesisht në Shqipëri. Që nga ajo kohë janë kryer 6 misione screening, mi gjatë këtyre viteve janë kontrolluar mbi 500 fëmijë, nga të cilët 104 kanë pasur nevojë për ndërhyrje dhe operim në zemër. Këto operime jo vetëm që nuk janë të mundshme të bëhen në Kosovë, por janë tetë kushtueshme dhe organizata i ka mundësuar kryesisht falash duke bërë në spitalet amerikane. Njëkohësisht ka qenë edhe një ndihmë e mirë e bashkëdhjetarëve tan për të mbajtur mirëpritur familjet e këtyre për fëmijëve, por edhe për të mbuluar shpenzimet e udhëtimit dhe të jetesës gjatë periudhës që zhvillohen operacionet dhe bëhet rikuperimi i fëmijëve. Fondacioni The Heritage në Shtetet e Bashkuara zhvillon një vizit në Kosovë. Liria ekonomike e Kosovës ka marrë vlerësim pozitiv nga Heritage Foundation, duke u radhitur më mirë se disa vende të tjera të rajonit të BE-s. Kjo është dëshmi orientimit për një ekonomi të lirë, duke marrë modele ekonomitë më të mëdha në botë, si ajo Shtetet e Bashkuara. Kështu tha kryeministri Ramush Haradinaj pas takimit që zhvilloi me përfaqësuesit e organizatës amerikane The Heritage Foundation, të kryesuar nga James Carafano, zëvendës president dhe udhëheqës e Institutit për Siguri Kombëtare dhe Politike të jashme, Anthony Kim, menaxheri hulumtimeve dhe autori publikimit Indeksi i Lirisë Ekonomike. The Heritage Foundation është institucion konservator i lumtimit dhe edukimit në Washington që arton dhe promovon politikat publike të bazuar në parimet ekonomisë lirë të tregut. Liria ekonomike e Kosovës është vlerësuar për herë të parë në indeksin e vitit 2016, në rënditjen botërore për vitin 2018, Kosova zë vendin e 56 qësej nga me 66.6. Kryeministri Haradinaj ka informuar Carafanon dhe Kim për progresin e Kosovës në fushën e të bërit biznes, për prioritetet e qeverisë Kosovës, për përkushtimin për zhvillim të qëndrueshëm ekonomik dhe hapjen e vendeve të reja të punës. Familia e Shën Lucit apo Shën Lucies në Bronx ofron mesha në 5 gjuhë shqip, në gjuhën kreole, në gjuhën angleze, italisht dhe spanjisht. Shqip duke filluar që nga vitit 2009, në gjuhën kreole nga vitit 2015, spanjisht që nga 1980 dhe anglisht dhe italisht që nga koha e themelimit të kësaj familje në vitin 1927 bën të ditur gazeta katolike që del në New York. Ne i shërbejmë besimtarve në gjuhën e tyre antare në mënyrë që ata të mund të adhurojnë Zotin në gjuhën që ata kuptojnë më mirë, thot frat Nikolin Përgjini, pastori tha javën e kaluar se ai arrin që famulltarët e famullisë të jenë famulltar multikulturor. Kjo është më rëndësishmja gjatë predikimit, shumë prej tyre flasin pak anglisht. Ati Nikolin Përgjini, i cili u lind dhe u rrit në Shqipëri, shtoi, kjo ka të bëjë edhe me ndjekjen e meshës në gjuhën që flasin në shtëpi, është e rëndësishme sepse dëgjojnë mesazhin e Zotit në
gjuhën antare dhe kjo është thelbësore për predikimin në mënyrë që të ushqejmë mendjet dhe shpirtrat e tyre. Dhe ata janë mirënjohës, shumë mirënjohës, ata ndjenë të bekuar dhe ne jemi të bekuar që t'i kemi këtu. Atë përgjinin pajtimeshe në gjuhën shqipe, italiane, spanjolle dhe angleze, atë Urbano Rodriguez, famulltari i famullis, mban meshën e spanjisht, italisht dhe anglisht dhe disa priftërin që vinë nga jashtë famullis për të ndihmuar përfshin klerikët haitian që ofrojnë meshën në gjuhën kreole. I përndeshmi përgjinin, 63 vjeçar, ka qenë prift i kishës së Sën Luçës për 9 vjet, ai emigroi në Shtetet e Bashkuara në moshën 35 vjeçare dhe u caktua prej kryepeshkopit të kardinalit John O'Connor të caktohet për të punuar si prift në vitin 99. Unë flas edhe frëngjisht sepse kam jetuar në Gjenevë para se të vija në Shtetet e Bashkuara vurin duke famulltari. Saint Lucy është në pjesën e Pelham Parkway të Bronxit, komuniteti i famullis është kryesisht hispanik, kryesisht nga Meksika, Republika Dominikane, të tjerë vinë nga Puerto Rico, Ekuadori dhe vendet tjera të Amerikës Latine. Presidenti i shoqatës dhe shkrimtarve shqiptare o amerikan zhvillon një vizit në Akademinë e Kosovës. Zoti Adnan Mehmeti u prit nga kryetari i Akademisë Akademik Neçet Daci, në këtë rast bibliotekës së Akademisë u dhuroi disa numra të revistës Pena, organi SSSHA-s, si dhe disa vëllime librësh të shoqatës së shkrimtarve shqiptare o amerikan. Në Akademinë e Shkencave dhe të Arteve të Kosovës në Prishtinë organizuan një takim pune mes kryetarit të Akademisë Akademikut Neçet Daci dhe presidentit të shoqatës së shkrimtarve shqiptare o amerikan Adnan Mehmeti, meqense shoqata e cilën udhëheq Adnani ka një shtrirje po thuhet në gjithë Shtetet e Bashkuara dhe në gjirin e saj ka një numër të konsideruar antarës të cilët vijnë nga të gjitha trevat shqiptare e ruan në mënyrë konsekuente lidhjen me ADEUN. Shoqata e shkrimtarëve shqiptarë amerikan me drejtues Adnan Mehmetin është edhe artuesi i antologjisë Rozavas Milk, qumshi i Rozafës, në cilin janë prezantuar 19 poet, antar të shoqatës shkrimtarëve shqiptarë amerikan, shoqëruar me një parathënie përgatitur nga profesoresha e letërsisë amerikane Diana Durant. Presidenti i shoqatës së shkrimtarëve shqiptarë amerikan, poeti nga Lugina e Preshevës Adnan Mehmeti, po ashtu pati takime në Ministrinë e Arsimit të Shkencës Teknologjisë së Kosovës, ku u prit nga drejtori i Departamentit të Shkencës Murtaza Ozdauta, me cilin shkëmbyen biseda për përvojën e botimeve në fushën letrare, po ashtu u takua me botuesin e shtëpisë botuese Buzuku Abdullah Zeneli, nga ana e tij u njoh me lidhje me ecurinë e punës për botimin e vëllimit poetik Piktura në fjalë të poetas amerikane të verbër Carrie Hooper, i përgatitur dhe redaktuar me shumë përkushtim nga vet Adnan Mehmeti. Përnder të Gjergj Kastrioti Skënder Beu, të heroi ton kontar dhe përvjetorit të ti, princit shqiptar të Arpëris, gjigandi kosovar i prodhimit të verave, Stone Castle nga Rao Veci, erdhi zyrtarisht me një verë speciale e cila quhet Gjergj Kastrioti Vranac i Lartë. Drejtori Generali Stone Castle, Avdi Gecaj, shkruan se vera Gjergj Kastrioti Vranac i Lashtë dhe disponushme dhe është një provë unike, një verë e lashtë nga vreshtat e Stone Castle dhe nga veraria Kosova, pikërisht nga rrushtet dhe pamjet që po shihni në ekran. Një dedikim i kësaj vere është për jetën e Gjergj Kastrioti Skënder Beut në 550 vjetorin e tij, e miratuar nga pasardhja e gjakut Sofi Kastriota, thot Geca, i cili ka publikuar edhe këtë video ku tregojnë inserte historike nga Gjergj Kastrioti Skënder Beu, por dhe nga vera, sidomos nga verat e rrushit autokton Vranac. Natyrisht dedikimi i mbesës së heroit, duke quajtur të histori në shishe, Stone Castle tregon se është pikërisht kultura shumë vjeçare e prodhimit të verës që e ruan dhe festinkëron verat e lashta shqiptare, sidomos nga rrushi lasht Vranac, me prejardhje autoktone që ka cilësi të lartë sheqeri i ndryshëm nga rrushat e tjerë që prodhohet Rislingu apo Marvruti. Verim Zeneli, piktori nga Maqedonia me një ekspozit në New York, artisti njërë piktori Verim Zeneli nga Negotina e Gostivarit të Einte nga ora 18 deri 20 do të jetë në Galerin MC në New York dhe do të hapi ekspozitën e ti 11 me rallë të cilën e titulloj Vetmia me njerës. Në këtë ekspozit do të prezentohet me 6 piktura kryesisht në vajt, pëlhur dhe akrilik.
në këtë cikël të pikturave që do t'i ekspozojë artisti në New York, dominon portreti I femrës I kompozuar në mënyra të ndryshme dhe me elemente të tjera simbolike, por më tepër rreth krijimtarisë së tij në katalogun e ekspozitës ka shkruar profesori universitar Alind Farizi. Kjo ekspozitë është përkrahur financiarisht nga Ministria e Kulturës së Republikës Maqedonisë, si dhe nga Komuna e Vrapishtit. Përndryshe, Verimi me këtë galeri ka ekspozuar edhe para 6 vitesh edhe në shumë vende të tjera të botës, si në Paris, Dijon, Tiranë, Shkup, Prishtinë e tjerë. Ka marrë pjesë në 10 ekspozita grupore në koloni artistike, ndërkombëtare dhe kombëtare. Dhe dhe një grup lajme shkurt nga diaspora, modelja Hana Sheu po vazhdon suksesëm rrugtimin e saj në Amerikë, bukuroshja nga Prishtina do tjetë pjesë e festivalit të njohur La Jolla në Kaliforni, festivali ka nisur dje dhe do të zgjas edhe një disa ditë të tjera, ndërsa Hana do të bëhet pjesë e kësaj ngjarje me projektin e saj Hana, ndryshe modelja vitin e kaluar I dha fund beqaris duke u kurrëzuar dashurinë me shkumbin Nokën, një nga dasmat më të përfolura për vitin e kaluar. Ndërsa Kosova vazhdon për pjeket e saj për një vend në kombe të bashkuara, shteti Kuvajtit është ai që vazhdon të luajë rolin e tij në mbështetje të shtetit Kosovës për antarësimin e tij në OKB. Në të gjithë botën arabe, me lobimin në New York, Mansur al-Otabi, I cili është përfaqësuesi I Parëshëm I Kuvajtit në Kombet e Bashkuara dhe ambasadori I shtetit të Kuvajtit në OKB në New York, ka bërë një dhuratë simbolike në adresë të ambasadores të Uta Saqia, konsulit përgjithshëm I Kosovës, ku shkruhet: Ekselenca juaj të Uta Saqia, dëshiroj të çuzoj këtë mundësi për të paraqitur shkëlqyesit tuaj një kopje të këtij punimi artistik së anijes në Kuvajt, të mirë njohur që quhet album, e cila konsiderohet të jetë një nga anijet më të njohura duke I kushtuar një rëndësi të madhe Kuvajtit, pasi ajo futet shtetin në Kuvajtit një traditë historike të lundrimit. Këngëtarja shqiptaro-amerikane Bebe Rexha është gëzuar suksesit të hershëm që ka shënuar kënga e saj e re I Am a Mess. Ajo thot vetë se është trok, por në 48 orë ajo që pasi ka publikuar videoklipin e I Am A Mess është klikuar mbi 6 milion herë në YouTube dhe kjo ka gëzuar këngëtarën e madhe shqiptare. Sunny Hill Festival ka zbuluar dhe një emër të madh të skenës muzikore, shqiptarin amerikanin që do performojë në Prishtinë. Pas yjeve si Action Bronson, Martin Garrix e të tjerë, është konfirmuar se në Prishtinë do të performojë dhe reperi I njohur me famë botërore Labinot Gashi, I njohur me emrin artistik Gashi. Gashi nga New Yorku në Prishtinë ka përshkuar për të ndezur skenën, thuhet në postimin e festivalit që organizohet në Babai Dua Lipës, Duka Gjin Lipa. Kryetari I klubit të këshilltarëve të Lidhjes Demokratike Shqiptare, Ivan Ivanaj, në gazetën e përditshme Dan, deklaroi se edhe pse propozimi I LDSH-s për vendosjen e shtatorës së Gjergj Kastrioti Skënderbeut në Tuzë nuk e kishte shumicën e nevojshme në parlamentin lokal, kjo parti nuk do të heqë dorë nga iniciativa e vet. Ivanaj theksoi se Skënderbeu për shqiptarët është një si Bonaparti për francezët e një goshi për malazezët. Ne nga iniciativa jonë nuk do të heqim dorë, por do qëndrojmë derisa të plotësohen kushtet për realizimin e këtij projekti. Ata që janë kundërshtar për vendosjen e shtatorës erojt tonë të matë, do duhet mirë të mendojnë nëse janë aty për të përfaqësuar qytetarët e malësisë apo të kënaqin shefat e vetë dhe grupacionet e vogla politike që veprojnë në Tuzë. Merrin me mend absurdin, Skënderbeu nuk pengon askujt në Romë, në Londër apo në qendrat e tjera evropiane, po I pengon ka pushtet lokal në Tuzë, deklaroi Ivanaj. Kështu që u themi të gjithë që Skënderbeu do të fitojë vendin e vet në Tuzë, pasi që aty edhe e ka vendin, e këtë me siguri do ta vërejnë edhe këta që sot e kundërshtojnë. Ka përfunduar Ivanaj. Në Shtetet e Bashkuara, I vendosit demokrat po përpiqen të detyrojnë një përkthyese të qeverisë për të dëshmuar rreth asaj çka është diskutuar gjatë takimit kokë më kokë të president Donald Trump me udhëheqësin rus Vladimir Putin në Helsinki. Megjithatë, analistët ligjor thonë se kjo nuk ka gjasa të ndodhë përveç rastit nëse vetë presidenti e lejon. Këtë Trump dhe Putin u takuan privatisht për më shumë se 2 orë të hënën në Helsinki. Në takim ishin pranishëm vetëm përkthyesit dhe ulësitë e asaj që u diskutuar
fëtuan petën të panjora. Demokratët duan të detyrojnë përkthyesen e qeverisë Marina Gross të dëshmojnë për para ligjvënëse, ndërkohë që republikanët po e bllokojnë përpjekjet e tyre. Thirrja që përkthyese të dëshmojnë nga pikpyetja në lidhje me ligjshmërinë, privilegjin ekzekutiv dhe kodin etik të përkthyese, të cilët krenohen me konfidencialitetin dhe me besimin që u jepet. Nuk ka asnjë precedent për të kërkuar që përkthyese të detyrohet të dëshmojnë, për shkak se vetë synimi i takimit Trump-Putin ishte që të kishte një bisedë jashtë protokollit. Vazhdojmë me lajme të tjera pas takimeve në OKB me homologun Corano Jugor dhe sekretarin e përgjithshëm Antonio Guterres. Sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo po i bën thirrje komunitetit ndërkombëtar për zbatuar plotësisht sanksionet ndaj Koreas së Veriut. Zoti Pompeo tha se do duhen hapa konkret nga Pjenjani përpara se të lehtësohen sanksionet. Sekretari i shtetit Mike Pompeo bën një thirrje të fuqishme komunitetit ndërkombëtar për të ruajtur presionin ndaj Koreas së Veriut derisa Kim Jong-uni të përmbush premtimet që i bëri presidentit Donald Trump gjatë samitit të Singaporit për fillimin e procesit të denuklearizimit të plot dhe të verifikueshëm. Zbatimi i fortë i sanksioneve është thelbësor për arritjen e objektivit ton. Vendet anëtare të Këshillit të Sigurimit si dhe vendet anëtare të OKB-s kanë rënë dakord një zëri për zbatuar plotësisht sanksionet ndaj Koreas së Veriut dhe ne presim prej tyre që të përmbushin këtë angazhim, tha sekretari Pompeo. Sekretari Pompeo dhe ambasadori amerikan në OKB, Nikki Haley, paraemëruan se Korea e Veriut po përpiqet të shmang sanksionet duke trafikuar nëpërmjet detit produkte karburanti, bisasinë e lejuar nga sanksionet ndërkombëtare. Problemi që ne po përballemi është se disa prej miqve tan kanë vendosur shkelnin rregullat i pas këta të ndalimit të eksportit karburantit të ambasadorja Haley. Disa ekspertit thanë se Kina ka tradicionalisht një historik shumë të keq përsa i përket të sanksioneve. Dhe lajmi i fundit nga fusha e kulturës doli nga shtypi libri me filozofi politike, etik dhe politike e autorit Bojar Ploshtani. Kështu pra kanë dalë nga shtypi ky libër me autorin Ploshtani me parathënie nga Ermina Baba Musa. Etik dhe politik është një libër që plotëson një boshllak në fushën e filozofisë politike, sidomos në teoritë e eksistencializmit, analizës psikoanalitike, teorisë e konceptimit të njerëzit nëpërmjet qasjeve dhe koncepteve origjinale. Ai ka trajtuar pikpamjet objektivit që studiohet në fushat e filozofisë dhe të politikës. Ky libër filozofiko-shkencor trajton tema që janë më tepër praktike dhe funksionale që i përshtaten kohës moderne dhe shteteve përkatëse të Ballkanit. Kjo materie është prafërsisht një reflektim i filozofisë politike e cila trajton problematika të ndryshme filozofike dhe politike. Ngjarjet e shumta filozofike dhe politike që karakterizojnë botën sot, si kryefjalë, kanë diskutime të shumta për të arritur në modelin një shteti një qeverisë të mirëfill të vlerave demokratike. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, me këtë rast ne japim fund emisionit ton, duke ju thënë që të na ndiqni në sajtin ton të internetit dhe në platformën ton në Shqip TV. Miru takofshim edhe në emisionet të tjera.